Jo, përshëndetje dhe mirëse erdhët në videon e re. Në këtë video, që shëpata në titull, është një mini projekt. Një mini projekt, do me thonë, unë e ja kumë shqit grusë të me kretë kjarat. Kam e të gëhe me pa kjara. Nuk kam e të pa kjara, i kom 5 në borë, po këtë asi kjara që nuk i gronë ajo. Dhe me kë, sprintira, vito, të dresha, që si sene. Kështu që na vendosëm, ose unë e vendosëm, ose me adin, me shku mja vogrus një mini projekt. Mja marrë një kjarë të vogër për qytet edhe për qenin me shetit. Kështu që jam jeb një grus kjarë, jam me dalë për shvis. Edhe hama, ja do më kjarë në këshit. Shka me bobe, vla, qak shku. Nese, ta është me një pak një internet me lypse, apo mujtë diçka me gjithë. Teri ka 1000 euro, diçka lire mirë. Besoj që mujtë me gjithë diçka të vogër. Kështu që ta këshyrim se a këne me mujtë me dzirë, da s'ka me të kjerdëm të shpia. Sot është koha perfekt, liqeni po vizlan. Vetëm ti kompjutet këshyra ka nesen o s'ka nesen. Me hongër diqka edhe me dalë, ma ndemu të ku me avdin. Kështu që në përcjellni në këtë video, edhe të këshymë se qëfar kjeri këne me bli. Grus teme, një mini projekt. Hajde pra, hajde i koftë, i shala gjone e kjerë pra. Që të shërdat e shpia, ta këshyrim të esha për mujna me gjithë diqka në internet. Ju të rëgova parës, tëri maksimum 1500 euro në kërë. Nësi diqka ka, ishkon perfekt. Edhe gruja gëzot, edhe unë gëzot, edhe gjepjem gëzot. Pa, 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 pa. Kena bëmë si e ata gjokovartë, si tjo është. Kështu që të esha të këshyrim. Nëse dhejtë që këtë kompiteri 87-ës është Windows 8 që më do këtë alerka, apo XP. Bashkë të këshyrim, bashkë të këshyrim. Jo pas në rullë dhe pas vortin. Hop, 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 hop. Bateris pas ka heq. Pra ta provojna me mush bateri njëherë. Shre bateria, shprast. Hajde të këshyrim, a ka diçka me 1000 euro me dyp. Qka po lipim kera. Pare të erin 1500 euro. Nëse nuk më besoni të erin 1500 euro, e kena pare. Kemi lip. Qka kera për dalin të është të këshyrim. Plup, plup, plup. Plup, plup, plup. O, 1500 euro. Peugeot, ma më gremë e polip diska matë letë, matë lirë. Se shky Peugeot e? To mujna me marrë dhe minimi euro. Që në foto tjera. 1.4 koka. Hmm. 187.000 km i paska, që ka përshkrujka. Pop, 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 pop. Koka i larkë. Tjetërën. Gjeni të repatë është jem të lypë kërë. Edhe ishala mujme gjithë, se ja kumë shqitë grusë këtë kërët. U konë të mërë. Po silke këtë gruja. Nese, të këshujem të është sot. Biti qka duhet me gjithë, që një Renault Twingo 1.2, po 1.2 nuk është qatë që nësime. Të këshujem në ditë, që se në ta dita kursosë, se qëfar në fakë këna pasë. A nëjë Golf, a nëjë Peugeot, a nëjë Citroën, a diçka që janë këtër qëpis, në në këtër qytetit të kjerët, sa mu sjellë gujë në për qytet. Dhe të këshyëm se qëka kena me marë me 1500 euro, besoj që diçka dherë, po shollë ka disa kjera. Këtu që vazhdojnë me në shiku pra. U kryj me të lypë kena, diska gjithëm, po shkajt është një me këshyrë, si shpontan pas ka ko, hajde këshyre, pra u vesha, aku marru në sen, këpucat. Kështu që, i kom gjithë një dy kjera, po shkajt është me këshyrë, kem ko hala,
Besoj që njona prej qëtë në kjerave ka më konë mini projekt me bëfasu grunë. Që shu thash se këtu mëtë. Hajde prej veshë këpucët dhe përdojim. Shit, ko ka të rashi i kjeme? A po të mërë përës këtë dili që të shi? Fa, e... Shë kjemit, ja? I ha... Fa, baksuzi! Shka me bomë? Prisht është mitis o borit, së përdi shka mu sjell tash. Edhe kënina... Shi, edhe... Baksuz. Va, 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 va. Five minutes later. Mas 20 minuta mrinna, këtu shkova e mora njerë grumë prej punës, se u bora 5 gati. E ta këqyru dhe gruja këtë kerin, a pi pëlqen grujës këtë keri, a nuk pi pëlqen. Edhe, janë njëse shivu pak u nëllë, që një të e pa, shivu pak u ka nëllë, po e ka njësë frima që tash. Katastrof. Qeku e kom qenin, qeku e kom grun. E, për cilin kjerin atu po muhabet, këshëni. Qka po mendoni? Aja vlen këtë kërë me marrë me 1300 euro, këmë po pazarë. 1300 euro, kërë është tip top, me rizicin me kre. Pra të këshyri më randa, cilë që në kom, e typi nuk po donë me donë kamjer, shumë shkam i bo. Të këshyri. Nitshin e 18 kilometrave që kam. Pa shumë pak kilometra. Edhe është pronari i parë i këtij kjeri, më ke ka bler 3, edhe tjerë sot se ka shit. Edhe kjo ka një qenë, edhe qenë i tina mrapa, pirin, kështë që perfekt. Është 1.6, 120 kohë fuqi i ka. 4 cilindra, dhe me 118.000 km i paska, tjeri shumë i pastër, dhe me tip top kuka, edhe motori nuk po njët hitë, edhe i za motorin, kjere, edhe gumët i paska 3. Këti kjeri tha nuk pigroj e tha shumë unë, ma shumë më tunet që po banë. Vesh tha auspukin të të mjëndru, e ka tha një auspuk e ka një birë dikun, edhe tha po njët shumë. Qa tha auspukin tha du të mjëndru, edhe qëtu e ka një ndishin. Po, këto e në problemet e vogla për mjeshtrin tonë. Ta këshurim na mungëshim me qelë të shahupën të qysh. Përla. Po e ka këtë fartë. Cak, që edhe motori. 1, 2, 3, 4. Edhe servisin ja ka bo para 4. Servisin dhe para 4.000 km. I pastër, i tjertë motori. Po punon si së hatë. Ka përli vlam ma shumë për 1200 euro, a 1300 euro në falj. Dhe me vetëm një auspuk, që ta auspukin të mjanë req,
Ajo s'po ki po kushtoj ke diku komplet prej përpara atyri, për mas po kushtoj ke diku 145 euro, që ato përduke me porosit, edhe mi andru vetë kismet, vetë një andru. Kështu që, gru, kush ke gruja? Tha gruja kishe pekqyra, ka shku me qenin, me boqishe, pa. Dhe me Citroen, që drejt Picasso është, ka rova me trebu. Gru, apo të pëlqen? Gru, ati këqyre kjerin, apo të pëlqen? Po, pëlqen. Ape, donë me marë, a s'po donë me marë, se ti parës e këqyre, gruja parës e këqyre i parës, edhe apo të pëlqen? Po. Sigur? Po. Ame të apo kjerin për hajt? Po. Për hajt kofsh. Faleminderit. Mi ndur 1300 euro për gjepit, e hajt, e o s'pu kjo në registrimi, dhe me, o s'pu kjo registrimi, diku 400 euro, 1700, dhe me, mi ndru nese, vis nese, diku, 1800 euro logaritmi komplet kjo kjo është, jemi sot. Pra, e morëm këtë kjo, e peblina këtë kjo, vetëm të aboj këtë kontratin me këtë typin, këshur një dhe një arkerin, Qka përmenoni, aja ka vlet mi pagu 1300 euro për këtë kjerë, plus 200 euro mi janë dhe qa ospukin, a nuk ja ka vlet. Pra më lemroni, më shkruni në komentare, më shkruni komentet mira, se ka me mytë gruja. Edhe më ka thonë këtë kjerë, nuk u zemi ashit. A gru? Nuk jashes. Hiq. Kështu që, e krym një këtë video në këtu, Ta shu nësot këto e marrë me veti, edhe njësë kismet ose mas njësë kur të kom ko, me shku mi andrune që ta uspukin vetë. Hajde pra, falemderit që më shikut në këtë video, boni like, boni subscribera, edhe këshyni në video tjera. Pra, peace dhe shumë falemderit që ketë me mu pra. Hajde, shimi. 2 hours later. A, që ki Armendia nuk ka? E ka blini farë që si Citroeni? U Armend! I mirë. Nëse në qaj. U Ardi! Ardush! Sponin. Kejtë pëm do këtë si aj. Se është aja ka bli gruza, aja ka bli për veti. Aja ka bli gruza, aja e vozit vetë.